Kiša da džuvar će asnje vet vrasin udat kruj hejna sa mendovat vet tamo djeca ka onda mašum gaj čast. Oni da žvete s mašum ka. I od djeca ka onda. Аз дитор, портият тит. Към вендосърта в разветен пара дият титъш. Пикаришт дият тит майерът. Сакт си ще да дият минута плюс сухът дият титши. Но кедина съм кища шку армендия майерата баякътча. Но каран си. Вендими не мора пара дият дитъш. Но кедина са ниетън тиме, кандо ня дит вешант. И следома бънтет мен дойят мо се вразветен. А по, но ня дит айст вешант са тоя, та ни дой вразветен. Ниетън тиме ну каз дят вешант. Дошта ки оштар сую яп се сот, да яп фунт ето симе. Në fund fundit nuk ka rëndësi. Unë tashmë kam marrë një vendim. Ky litar është për mua. Ndoshta e vetëm një ditë nga ku unë numëroja ditët ishte e premtja. Si çdo të premte dhe atë ditë isha tek varrezët. Këta e bëj presim ka vdekur nënë. 13 vite më herët. Në fakt, 13 vite e 3 muaj. Shpeshtoja se vizitat tek varezat nuk do i bëja çdo javë, po për çdo muaj. Këtë nuk e bëra kur. Unë isha aty çdo javë. Asnjëherë nuk kam munguar. Kur nuk fola asgjë. Thonë se shpirtrat dëgjojnë, por unë nuk kam besuar kur në diçka të tillë. Andaj nuk dija çka të flisja. E megjithatë, unë isha aty. Të dy vdiqën ditën e premte. Edhe gjyshit ditën e premte kishte vdekur. Derisa që ndroja tek varrët e tyre, shpesh mendoja se është vetëm një ditë për të vdekur. Edhe sot, është e premtë. Prapa ty isha? Thash mos do t'harosh të shkosh ndo një ditë. Oh, nëse dikuj do t'ja kishin zgjedh probleme të vdekurit, ti do t'ishe i pari. Ndo një ditë do t'harosh edhe t'flasësh. Me ratë letrën shko blej harqin. Mos haro, a? Se herën e kaluar kisha haruar të marrës sheqerin dhe vegetën. Nuk kisha fituar asgjë. Nuk isha të holë. Kishte dy muaj që nuk isha fituar asë një cent. Vjen keqë, duhet të hejtë disa gjëra. Gjise janë 750 dera. Ma vinte ta kapja për fyti dhe ti thoja mjaftë. Ajo e dinte se unë nuk e bëje këtë gjë. Nuk e kisha bërë kur. Por edhe e dinte që nuk i këtheja përgjigje. Kështu fliste gjithë një. Shpesh më përqente të dëgjoja. E kur kjo bëj tepër, thjesht dilje. Ajo vazhdon dhe sigurisht edhe disa kohë, pa e vërejtur që unë nuk isha më aty. Vetëmja gjë që nuk doja të umbisja ishin lajme të orës 5. Nuk e di pse kisha bindje se kur nuk fillonin me kohë. Kashire dhe vetë drejtorin e muzeut. Nesër me... Të paktën ta kishe punuar tokën. Nuk do të kishim nevoj të blenim të gjitha. Ndoshta dhe fillonin. Duhet mere me të gjitha. Gjithmon gjendesha ullur për atë të vës. Për pulat,
Sakt 5 minuta para orës 5. Duhet shpërlaj, duhet shtresova. Por gjithë një dhe gjoja të njëjtën që. Duhet t'i bëj të gjitha unë, vetëm unë. Duke filluar. Kishte një vit që këto ishin lajmet për mua. Herave të tjera të paktën e shikoja para shikimin e motit. Ishte hera e parë që ajo më ndali të vënë pa përfunduar lajmet. Vendosa t'ja mbyllja gojën. Por nuk e bëra. Prapë u nisa tek vendi im. Ishte zanati i vetëm i familjes brez pas brezi. Për bëheshin ty mua që nuk isha shitur asnjë. Herë e fundit kur dikush që kishte prekur ishte para 3 javësh. Ishte një çift nga Zvicra. Në Zvicër e kam studion time, është shumë ma moderne. Thash, hajtë ta marrë një çifteli. Ashtë e jona më rëvla. Do të me rujt folklorin. Nuk e dija nëse më pyste apo përgjigje. Thjesht nuk i bëra za. Nëse nuk e rujmë na, ku shka me rujt? Me e pos venet tjera, muzikën që e kemi na, ishin bur. A, pobre, valla. Nuk shkon, nuk shkon, nuk po ta fejem. Muzikën që bëjmë ne është shumë ma moderne. Ka ritëm, ka shpirt. Pash jam ka mendojmë, mas me morë që fteliket që. Ti nuk jep emocion. Muzika donë emocion. Mi prik njerëzit. Më erdi të bërtisja, për nuk barastja. Tek se shikoj ata, më erdi një ide. Kur? Me i këti në Zvicër, me mbet këtu unë, me 4 fëmi. Kur? Hajti unë të gjitha. Të gjithë thonë këshu. Njëherë unë. Pasta ju marë dhe juve. Martohen. Rinë atje 4-5 vite dhe asë që. Ti shkonë. Por mua nuk do të më keshme. Se shkonë të gjithë. Në regu. Vetëm ti jo. Plani im ishte të shisje traktorin. Por ai bënte para vetëm sa me ikun, jo të gjithë. Ishte dite e shtatë që kishte filluar shkolla dhe unë nuk ju kisha bler asgjë. Edhe atë natë prisje të dëgjoja kërkesat e tyre. Ba, tu që e ka rasë të Albanin. Si ja ka lip njomëzës. Eshe, kam fillu të meren me faqet zeza. Në vend se ti mësosh t'u japish dhe një zanat ti që është në shkollë, t'u japish t'u lezën dhe një liber. Kanë me në qitë në faqit, se s'kanë me në qitë. E vetë një gjë që më shkonte në mendje ishte se Albani im ishtë bërë që a lypë të dikujtë. Sa shpet i kënë vitet. Prap njëtë, që ndodhë me t'u kështu, a? Kishte javë që nuk ishim bërë që. Në fillim ndihesha keq. Por tash më isha mësuar. Nuk e di as vetë pse atë natë u ndjeva shumë keq. Nuk fjeta gjithë natën. Kisha vendosur. Kisha caktuar edhe orën. Doja të isha shumë i sakt. Pas një ore do vrisja vetën. Sakt në ora 7. As një minut më vonë. Më kishin ngelur vetëm edhe 2 minuta. Nuk e di as vetë pse më erdhi të përqafoja dhe të përshëndetesha me të. Ajo sigurisht se do rrinte aty me orë duke pritur kthimin tim. Por unë kisha vendosur.
ishin sekondet e fundit dhe doja të ishe i sakt. 10 sekondet e fundit nuk do mendoj asgjë. Thjesht asgjë. Ishte pritur për mua. Ishte ora kur ajo shiste qumshtin. Djeva keqardje për të, pasi do mbetej vetëm. Por edhe një lloj lehtësimi, pasi ajo do ja dilte të rriste fëmijët. Vendosa ta shtyja këtë gjë për 10 orë. Sakt 10 orë. Kur nuk më kam pëlqyer orët jo të sakte. Nuk ishte orë për të vdekur. Pastaj kuptova se nuk ishte e premte. Nuk ishte ditë për të vdekur. Ta bëja pas 3 ditësh nuk më pëlqente. Nuk më pëlqenin numrat tek. Vendosa. Pas 10 ditësh. Ishte perfekte. 10 ditë e 10 orë. Unë nesër nuk shkoj në shkollë me ato këpuc. As unë pa fustan, edhe unë më duhen çan. Askush nuk e përmendte më atë punën e Albanit. Si gjithë shoqet e mia. Shpesh mendoja se çka mund të kishte thënë djali im asaj vajze. Nuk mund të imaginoja atë duke folur me ndonjë vajzë. E premti e fundit të kvarrezët. Vendosur që të flisja. Tu të regoja se shpejt do jem aty. Por nuk e bëra. Tani sigurisht do fillojnë lajmet. Edhe ashtu nuk do të ketë as gjë të re. Të njëjtat lajme si çdo ditë. Me premtime se një ditë do të jetë më mirë. Me statistika si në Maqedoni çdo ditë po rritet numri të papunëve. Ekonomia rënuar. Me lajme nga rajoni. Serbia nuk do ta njehë kur shtetin e Kosovës. Greqia kur nuk do ta njehë Maqedoninë. Me lajme nga bota. Me numrin të vrarëve në Afganistan, Irak. Dhe në fundë. Parashikimi i motit, të cilit kur nuk i kam besuar. Nuk dua të ambylli jetën duke menduar për lajme. Nuk dua të mendoj asgjë, as këta 10 sekondat e fundit. Ndërsa vetëm 20% e ata anketuarve kanë thënë se qytetarët nuk kanë respekt për fen në jetën e tyre të përditshme. Pra pa ty, isha? Tash mos po të kalojnë lajmet. Jo. Isha më larkë. Këtheba. Se radhe për gjithmonë.
qetur ty. Dhe shes traktorin. Do t'i blenë tri lopë. Do t'i të mjaftë. Kisha frikë. Mos kendo një femër tjetër.